Listi RDC. Provo platformën TV Alb Falas me mbi 200 kanale Shqip nga të gjitha trojet shqiptare, plus 2000 kanale nga e gjithë bota, gjithashtu TV Alb ju ofron pakon e Digital dhe Tring TV. TV Alb është vetëm me platformë shqiptare që mund të shkarkoni aplikacionin në Smart TV. Gjithashtu me një abonim, shikon në 3 pajisje në të njëjtën kohë Falas. TV Alb e vetëm me platformë legale në Amerikë dhe Kanada. Vizito webfaqen tvalb.com apo kontaktoni në numrin 877-448-8252. Mrekullia e madhe të shqiptarët e tonë që ndodhë gjitha herë, njerëzit bëhen grush dhe bëhen vlazërorë. Dhe kjo ambient i bukur, ka që i bukur këtu që janë duke e parë, është një vend këtu në Massachusetts, në Boston, është në veri, por është një gjithka pashë, e pashë edhe kanalin tim, Noli TV, wow, sa bukur që po e shikon. Pra, ja shiko se njerëzit si rrinë këtu dhe knaqen arktohen, pin, han, knaqen, por edhe gjdo sen, gjdo gjë i buku që bëtë si event, bot, eventi këtu, këta e bojnë si një grush shumë i ma shqiptar. Por ka edhe, kemi disa pamje për mbrapa, që është edhe Shqipëria etnike, ta shiko. Ja pra ku i kemi edhe dy hartet të tona, njënë në anën e majtë, njënë në anën e djatë, është Shqipëria jonë etnike, a ka sen ma mrekulli. Por do të shkojmë edhe të shikojmë shumë është interesant që këta jo vetëm që grumbullohen së bashku, po kanë edhe donacione për vendin tonë shqiptar. Ja, pra, atëherë do ta marrim një pamje dhe ta vjedhmi se si po ngarkohen donacione që po çohen për vendin tonë, trojet tona shqiptare në Shqipëri. Ja, po më duket dalkni atë dritare kush, për dritare pse? Kamioni poshtë, ja poshtë atje se si po marrin edhe po ngarkohen donacionet. Mbushen këto farë kamionat e mdaj dhe dërkohen në trajekt ku dërkohen për Shqipëri. A ka se në mjë se me qenë shqiptar të bashkuar dhe të ndimoj një një tretit sa të mund me atë mundësit e veç ka i kanë kështo. Pra për Noli TV, Noli, është knesi e madhe se edhe së spontanisht dhe pash gjërat e bukra dhe gjëra shumë të mira. Shpesh herë në vendet tona, në shqiptarin tonë, shpesh herë vlazrit janë ose me shpia, ose me gjanët dhe bukura një vlarin anena, një vlarin këndena. Por kjo mrekulli ka ndodhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës me disa djema të ri që kanë ardhur me një ide që quhet vllazëri e pandar. Pse të thoni vllazëri e pandar? Vllazëri e pandar më preku shumë thellë në zemër. Sepse, tha, këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, këtu në Boston, po që i ka një vend, North Boston edhe South Boston. Do me thonë shqiptarë që qenë kanë, do me thonë shqiptarë të veriut dhe shqiptarë të jugët. Do me thonë po lidhë dhe këtë segmenti su kur në Shqipëri ose si ne jemë që jemë të Kosovës në veri, disa janë në jugë, disa janë. Edhe unë të ndërruar gjyës kam një ndërë të madhë, një respekt të madhë që sot spontanisht po gjinde me një vend të bukur, që kanë kryu disa djema të ri, kanë bërë një gjithë të bukur që janë bërë grusht, janë bledhë dhe kanë formuar një shëqat vëlezëri e pandarë. Pra me mu e kemi edhe presidentin e shëqatës, e kemi edhe bashkëpunëtorë, do me thonë, kemi edhe aktorëve, sa aktorë të bukur kemi, por onë e kësha pas dëshirë të filloj prej matë parit, unë në merë mikrofonin edhe në falë. Përshëndetje. Unë quhem Artjan Reza, jam sekretari përgjithshëm and the speaker of the house i Albanian Boston Community, ose quhet e Bostonit. Ne jemi një komunitet në North Shore në Bostonit, bregu verior. Albanian Boston Community lindi nga nevoja për të bashkuar komunitetin shqiptar për të bërë bashkë. Kur e kryu, na u desh të menin dhe një ambient, ambientin e mund dhe ambientin e kemi bërë, të mire kemi bërë, mashallah kemi bërë, edhe e bekua me vëllazëri e pandarë.
Sepse këtu ne jemi të gjithë vëllezër. Edhe Quat e Bostonit është një nga organizatat e para shqiptare që unë mund të them që është model në vetveten e vet, sepse ne vërtet kemi president, kemi CEO, kemi sekretar të përgjithshëm, kemi financier, por në board të gjithë kanë zënë tyra dhe të gjithë flasin dhe mendimet me bashkarisht edhe vendimet gjithashtu. Quat e Bostonit është një organizatë që po bën mirë, mjaft mirë për komunitetin. Quat e Bostonit janë angazhuar dhe me qoqen e shqiptarisë. Ne jemi proaktiv njëkohësisht me vatra, jemi dy shoqata paralele. Quat e Bostonit disa ditë më parë u bën kumbar të grupit të parë polifonik që është krijuar në Massachusetts, ai është grupi Lavëria. Ne jemi kumbarët, ata e kanë degën në Boston. Si që tashku njëmë sekretari për gjithëm, Ardi Boqova është presidenti. Këtu kemi një nga financierë, një nga sponsorit, Giulio Bleta, Elis Pizza. Kemi visin njëkosisht e kemi edhe më këmës të batës, po edhe visi është dajtori për gjithëm këtu në një dyqan. Edhe një gjithë bukur veçan që është aktor. Është aktor, pikërisht. Aja që përmblidhët, aja, ajo gjë më e bukur. Pra, doja të dalë këtu, unë për herë të parë hyra në këtë ambient. Gjë më e bukur që ka më pa, disa fotografi që janë të vendosur në mur, janë disa karaktere, do me thonë, prej luftetarve tonë, të më parëshëm, edhe deri më tanishëm, edhe që ka mujtë më pa, jeshi të përmblidhërsin edhe nga puna e religionit, Gjë bukur që pash ju këshit ofruar këto edhe klas për të mësuar në gjuhën tonë Shqipe amtare. E pash se edhe faktikisht po shihen në ekran që janë edhe klas të, që i keni formuar që të zhvillojnë fëmijët të mësojnë në gjuhën tonë amtare në Shqipe. Kështo pash pak klas edhe ky ambienti bukur që jemi këtu ullën, qka afroni këto? Kjo që ka një mrekulli e madhe, po një gjë më e bukur si hyra pash, një gjë më të mrekullueshme, pash kanalin tim 39 Noli TV që transmetohet në TV Alp. Kështu që unë ndjeva me të vërtetë privilegjon që i pash të gjëra. Ju lutem, është për ju se unë nuk do të ngopen si të një të Shqipërisë, të ndëgjoj gjëra të bukura dhe të ndëgjoj mrekulli. Jap me mikrofonin të na tregon pak edhe kryetari. Ne si fillim menduam të hapim vetëm një grup Facebooku, Çunat e Bostonit, vetëm për çka se gocat e Bostonit kishin hapur më parë edhe e filluam si të ta bashkangjiteshim, mos i lini vetëm. Pastaj na erdhi dëshira e pam që nuk kishte klub tjetër më shumë ndihmë për shqiptarët kur vinin nga Shqipëria, disa kanë aktivitete, pse jo mos t'i arrinim t'i ndihmonim edhe ata që vinin e nuk kishin të ardhurat, s'kishin të gjetura. Edhe kështu menduam që të mblidheshim shoqëri, e filluam si fillim si klub, pastaj mori për masa shumë herë më të mëdha se çka kishim menduar. U bashkangjitën shumë të gjithë çunat që dhanë të bën të mundur këtë lloj gjëje, është deri tani është një arritje. Kemi filluar edhe rëndimat në Shqipëri për shumë familje që janë në nevojë. Për këtu më haj sa kemi mundësi. Më fal, do të dal të ky segmenti, po më intereson më shumë te. Si i grumbulloni këto mjetet, si informoni, a pi njerëzit të bojnë donacione vet, apo e keni të paralajmëruar, apo e keni të thonë se du t'i ndimot këse familje, se du t'i ndimot këti personit, ose si keni të paralajmëruar dhe sa janë njerëzit të besushëm që besojnë, që shumë herë disa gjëra bëhen edhe thonë, ku shkuan mjetet, ku meten mjetet, qka u banë? Faktikisht, komplet komuniteti këtu në North Shore edhe në Boston, na kanë qëndur shumë prantë. Për çdo njeri që ne kemi kërkuar ndihmë, që këto ndihma do vënë për filan familje, të gjithë janë treguar të gatshëm, kanë ndihmuar kush me tesha, me rroba, Giulio me pizzeritë të tjera, me ushqime kur mblidhen, edhe të gjithë kanë bërë dhurim. Edhe mentori, edhe visi, te dyqanet e tyre kanë vënë nga një boks për ndihma, edhe janë mbledhur goxha të ardhura. Më fal, para se, kur njerëzit i vinë mjetet, a meni ju do një evidencë edhe ju thoni ja ka që janë shku që njerëzit për herën tjetër që t'janë të bindur 100%
që të binë edhe më shumë. Po. Se njerëzit kanë një kanë edhe frikë, thonë, ka përshkojnë. Nga një nga Ulja Mervisi, pjesë e grupit madh të çunave të Bosnjës. Hera e fundit që është bërë donacione mos gaboj ka qenë për Krishtlindje. Po, për 90 orë. Është mbledhur goxha produkte për familjet nevojshme. Është një gopa. Një nga pjesëtarët e më devotshëm që është Xhulja ka qenë pjesë e turneut që kemi nisur për Shqipëri për të parë dhe për të arritur deri në fund atë mision që ne venisëm për festat e fund vitit. Xhulja ka ndjekur hap pas hapi që nga momenti që është larguar në Amerika deri në mbritjet saktë të produkteve ushqimore dhe veshmbathjeve në Shqipëri. E tashti do të flasim me personin që ka atë situatë të nënë Kosovë thesin më të madhe në shpinë edhe orientohet ka ta qanë, po besoj që ti e qanë në vend të duhur. Po, përshëndetje, unë quhem Xhulja. Atëherë, e gjitha misi, dua të them dy fjalë për para se të sërë këtë gjë, që e gjitha misi në një kuadrë të kru hapë kjo komunitet, për mua është e surprizë, dhe ajo e cila mua më mungon të më shumë, një copës Shqipërie, një copës që të gjeja veten, dhe kjo ishte dëshira dhe andra me madhe që shumë kush për ne i mungon kjo gjë, dhe unë këtu e gjeta shoqëri, gjeta familje, gjeta mbështetje. Atë gjë që kur ne jemi në mërgim dhe mërgimtar, na mungon që të gjitha. Dhe besoj se kujdo i mungon kjo gjë. Dhe këtu mbështetje nga të gjithë çunat, unë e kam gjetur dhe jam mëse i plotësuar dhe jam mëse i lumtur që jam pjesë e këtij komuniteti. Duke qenë pjesë e këtij komuniteti, kushdo ka mendime dhe ide të veta, lindi dhe kjo ide pjesa e të bërit të bamirësisë për të ndihmuar edhe fëmijët dhe njerëzit në nevojë në varfëri të tejskashme. Unë jam shumë i dhëm pas kësaj pjese, sidomos kur bëhet fjalë për fëmijë. Në kur është ideja për fëmijë, unë nuk e mendoj dy herë për të jetur sa më pranë në ndihmë. Dhe për këtë arsye isha dhe vetë prezent dhe ajo çka ne shohim nëpërmjet televizionit ose nga larg është komplet ndryshe kur vetë dhe e shep dhe e prek nga afër. Dhe u detyrova që të shkoja edhe për arsyet e mia personale, por edhe për këtë më shumë, për të isha sa më pranë, për të parë atë realitetin të gjitha ato ndihmat që ne dhamë dhe mblodhëm, si nëpërmjet GoFund, vlera monetare, veshmbathje, rroba, lodra, të gjitha, sepse është nisur dhe një kontejner i madh që arriti para një jave, mos gaboj, një rreth 40 kuti me rroba dhe lodra për këto fëmijë në nevojë, përveç se ndihma monetare. Dhe jemi akoma dhe po ndihmojmë, po mbledhim edhe ndihma dhe ju jemi akoma në çdo moment të mundshëm, gjejmë rast, ne ndihmojmë njerëzit, ne ju gjendemi pranë kushdo që ka nevojë për ne. Atëherë, doa të pyes edhe këtë, a shpëndani ndihmat në Kosovë, në vendet truje tjera? Kjo është edhe diçka tjetër, sepse në përmjet grupit të posaçëm që ne kemi në Shqipëri, është një grup shumë i mirë, i besuar, dhe këtë jemi duke biseduar, edhe sot e kësa duke biseduar me mentorin, sepse këj grup është shprehur i gatshëm që të bëjë dhe ndihmesa, vi duhet vetëm dikur që t'i tregoj rastet e veçanta, sepse ata jetojnë në Shqipëri, dhe i duhet dikur që t'i tregoj rastet e veçanta që të operojnë dhe në Kosovë. Dhe për këtë po biseduaj edhe me mentorin, kam lënë një takim që ne të bëjmë edhe diçka konkrete në të njëjtën gjë, siç kemi duke bërë në Shqipëri, të bëjmë edhe në Kosovë. Atëherë është të pyes një gjë, se ai bëni organizimet këto, edhe njerëzit vijnë për shembull drekohen ose darkohen. Dhe lanë mjetët apo si i bëni këto evenimentet? Me grupin që ftuam nga Shqipëria, në prezantim, një darkë gala që mund të quajmë, ishin të ftuar shumë veta, ku ne bëm prezantimin e grupit, bëm prezantimin e punës së tyre ndër vite, bëm prezantimin e punës së parë që kishin ndërmarrë çunat, ardhim bashkë me vllajën e vet, me miqtë e vet, për punën e parë të tyre, ku u shfaqën të gjitha punët që ishin kryer deri në atë moment, dhe ju shfaqim dhe ju treguam të gjithë njerëzve se si më operojmë dhe pse jemi nisur për të nisur këtë ndihmë, këtë nismë kaq shumëjore dhe humane. Dhe u organizua një darkë gala për të mbledhur sa më shumë të ardhurat, për të mbledhur sa më shumë vlera monetare dhe ndihmë nga të gjithë pjesëmarrësit, nga të gjithë banorët që jetojnë në shqiptarë, sidomos që jetojnë këtu në Masazhë. Dua të theksoj se nuk janë vetëm shqiptarë ata që kanë ndihmuar. Për shembull tek vendi ku unë jetoj dhe banoj ka patur edhe shumë ndihmë nga qytetarë amerikanë. Shumica kanë dhuruar dhe donacuar donation veshmbathje, rroba të përdorura të reja. Janë gjenur pranë edhe ata pjesë të komunitetit tonë. Wow.
Kjo është një mrekulli e madhe se kur kuptojnë edhe amerikanët që po bëhet një përmirësi apo një gjë që po ndihmohet dikon, on kam vrejtën këtu se edhe këta janë shumë të zemër hapur. Do me thonë, zemën e kanë të hapur për të ndihmuar. Një formë tjetër që ne kemi marrë, si ajo kutia atje që kemi paraqitur, ku mund të hedhim vlera monetare, ato janë në kish, jo vetëm në GoFund, sepse GoFund është ajo kryesorja që ne paraqesim kudo dhe ju tregojmë njerëzve gjënë e parë që ju themi që nëse doni të depozitoni një shifër, çfarë ata dëshirojnë, është ju japin GoFund, nëse duan të hedhin cash, neve kemi CVC, ke advance, ka kutinë e vetë, unë ke bizneset e mia, kam kutinë e time dhe kudo nëpër i kemi vënë ato kutinë, secili hedhim në ato vlerat monetare. Sigurisht edhe njerëzit andaj amerikanët hedhin vlerat e tyre, jo vetëm shqiptar. Për çdo ndim që ka shkuar, ne kemi mbajtur edhe shënim edhe një formular te cila familje ka shkuar, edhe sa ka qenë buxheti i dërguar atje, ose nëse ka qenë në veshmbathje ose nëse ka qenë në vlerë monetare, sepse si ti pyete më herët, ai njeriu që bën një donacion do të di ku do shkojë këto para, do shkojë sakt po apo jo. Çdo gjë është ne kemi të shkruar, e kemi të dokumentuar për secilin që nëse mund të kenë ndonjë pyetje dhe të vi të pyesi kush kuan paratë e mia. Çdo gjë e dokumentuar. Jo, mbasi a keni hapur këtë shoqatën, a jeni të licencuar që ti transmitoni boksat plastikës apo që janë të qelqit, ti transmitoni se këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës mund të them në çdo hap, restoran shqiptar, evenimente që bëjnë shqiptar, shumë biznese shqiptare që kanë hapur. A do t'ja rini që t'i shpërndani këto boksat edhe njerëzit të bëjnë donacion edhe të zgjerohet edhe më shumë se ka shqiptar shumë këtu në Amerikë. Që unë e di, me sa e di se është edhe një gjë që duhet t'jeni të licencuar që t'i shpërndani këto boksat. Kjo është etapa tjetër që ne kemi marrë, ne po krijojmë në një fondacion që do të quhet Fondacioni Çunat e Bostonit. Ne jemi në hapat përgatitor të fondacionit. Edhe në momentin që fondacioni do marrë rrugë, do kërkojmë dhe të licencohemi dhe këtu dhe shpresojmë të çojmë bakset në çdo biznes shqiptar, por gjithmonë ne duam dokumentacion të timi sa më të rregull, sepse këtu jemi këtu të gjithë njerëzit punojnë dhe paranë kanë me djersë. Bashk për shpresë quhet fondacioni që ne po shikojmë të hapet në Shqipëri bashk me kolegët tanë në Shqipëri. Edhe do me atë ne do mundohemi që sa më shumë ne që jemi jashtë në diasporë të ndihmojmë atë familjen në nevojë në Shqipëri, Kosovë, kudo që janë. Edhe njëkohësisht edhe familje që sa po ardhura tu në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë do të thoja të gjithë shqiptarë amerikanëve që na ndëgjojnë në kanalin tim Noli TV, që besoj që shumë shpejti këta djemosha do të vinë me ato boksa të licencuara, ku do të shpërndajnë në thujë se gati në tërë Amerikën, pse jo të bëhet një gjë bukur që të ndihmohet shqiptarin tonë, se ka njerë që janë kanë nevoj për ndihma, se ashtu Shqipëria, Kosova, Maqedonia nuk është përparu ku me disë sa të thuash ka ende, se thuhet një fjalë, atje te ne ka klasë të larta dhe klasë të ulta, të mesme nuk ka. E kështu që do tjetë një mrekulli e madhe. Që sa ko funksionon kjo vend? 2 vjetë e gjysëm, në 2022. Është hapur në 2022, ne jemi East 2022, edhe tashme ka 2 vjetë e gjysëm që po funksionon. Ambienti ka shërbyer edhe për festa familjare. Në datën për festën e gruas, në datën e 9 mars, Çuant e Bostonit organizua një koncert në ndër të gruas. U ky eveniment nuk ku zakonisht shqiptarët, ka shumë shqiptarë që merren me të tilla aktivitete, edhe disa e kanë për fitim monetar, i vëmë i çmim biletës simbolik, sepse ne festonim vetë gruan, ne kemi lidhur nga gruaja. Kishim 320 pjesëmanës. Wow. Bileta kushtonte $65 bashkë me ushqimin brenda. Edhe kjo nuk u përfitua para, thjesht u bë që të shikonim komunitetin shqiptar bashkë.
Okay. Motivi që kanë lindur quan të Bosnjë. Atëherë, kur i bani këto evenemente dhe kur keni të pranishëm këtu në këtë shtëpinë e bukur të juve që e keni këtu. Ne këtu më faqin të presë, ne këtu kemi... Jo këtu, ne rentuam një ambient tjetër. Pa marë parasysh, gjatë, do me thamë, festimit, 8 marsit, ose pa marë parasysh, a del dikush dhe thet, ka nevoj për grumbullimin disa mjete, a do të keni mundësi që të, sa do qoftë, të nëndimoni pak? A i përdoni këto gjëra? Jo, për festën e gruas jo, nuk e bëm, sepse ju dedikuam totalisht festën e gruas atë ditë, edhe nuk e bëm, por do të edhe a marim në konsiderat si mendim. Ne këtu kemi ardhur dhe jemi ne emigrantë, dhe jemi edhe këtu në Amerikë janë për mundësi. Edhe në ditë festa, të paktën në ditë festa, nuk duam të bezdisim shqiptarët ose themi që të kërkojmë. Por ne këtu kemi organizuar mbrëmje, kemi organizuar fundraising, shqiptarët janë përgjigjur, bashkombësin ta, nga NATO, nga Maqedonia, nga Kosova, nga shqiptarët veriut, shqiptarët shqiptarë mesme, shqiptarë specifike. Për raste specifike. Ve kemi sepse nuk duam dhe ne të abuzojmë me shumë nuk dua të jemi fare abuzues në qoftë edhe në mendim që duam të jemi me dokumentacion me pranë edhe një peni ne duam të di që ka vajtur në vendin ku i takon dhe të themi ty nesër apo vizit apo aty të zotnisë që ka bërë sa takat i themi i ke para të filan vend, filan familje. Çdo herë mrekullinat bëhen për një arsye. Do të them kështu. Mrekullia sot më e madhe që është bërë një mrekulli promovimi i librit të Ilir Konomit të Panster Nolit. Dhe, si që përshen një edhe në mikrofonin, është emri Noli TV. Kështo që gjatë bisedave të, gjatë koncentrimit të promovimit të librit, pa shumë gjërat e bukura dhe për një moment të vogël dola jashtë, dhe takova vëllezrit e pandar. Dhe po ndihem shumë bukur, po ndihem shumë rahat që paska kësot jam që nuk po ndalkan dhe kanë dëshirë që të bëjnë së më shumë përmirësi për popullin ton shqiptar t'i afrojnë. A ka edhe ndonjë shoqatë tjetër se ku ju e njëjtë që bëjnë këtë punë? Keni ne informacion? U vatra është bashkëpunim. Ne, si që t'ashtë dhe në fillim, për fatë mirë, edhe për fatën e vatrës që ka quen të Bosonin Kra, jemi dy shoqëri që shkojmë në njëmi në vi paralele me njëri. So, jemi munduar të bashkëpunojmë me vatrën, edhe vatra gjithashtu ka bashkëpunuar me ne, kemi ndihmuar njëri tjetrin, në përreth vendin, kemi ndihmuar njëri tjetrin sa e që na është dashur nevoja. Mund të them që po, është vatra. Të djemë unë për fond, doktor t'ju maj, më shumë, është një knetësi e madhe se onë vetë spontanisht erdha sot këto dhe i thamë vetë vetës, ka njerë dhe flasë me vetë vetën gjatë rrugës, jam në timon edhe flasë me vetë vetën, thamë, gjdo hapë që levizi, gjdo mrekulli më ndodhë. Edhe sot, beso, sot erdha për një gjithë tjetër, po u shfaqë edhe një mrekulli tjetër. Unë dua që... Para se ta përmbylli, unë dua me t'jep një mikrofonin aktorit, do t'flas pak me aktorit. Dhe dalmi prej kësaj temës krejt, do t'flasim pak për aktorit. Kisha pas dëshirë pak rrugëtimin tënë të jetës, pak artistike apo aktoriale, si duhet. Ka qenë diçka që e kam dashur të bëjde më përpara në Shqipëri, por atje si do qoftë dhe është pak e vështirë për të gjetur qash atje ku do të shkosh. Këtu mu dha mundësia nga zoti Erand Sojli, që e përshëndes, për të marrë pjesë në një nga filmat e ti. Është me metrazh të gjatë. Filmi ka titullin The Spark, Shkëndija. Kanë marrë pjesë aktor të vjetër, kanë marrë pjesë aktor të rinjë të kohës edhe yje që zoti Sojli ka zbuluar gjatë jetesës të tij këtu në Massachusetts. Është e bukur, është e vështirë, është tërheqëse, ka lakmi, dëshiron të arrish,
por ndonjëherë dhe mund të mos përshtatesh me kushtet që aktrimi të ofro. Dëshiroj të vazhdoj, po ndoshta mundësit do jenë të pak. Vetëm një gjëta them, se ti je në vendin e duhur, në vendin ku është pjesa e botës të artit. Tu është kinematografia më e madhe e botës. Por e di shqiptarët tonë nuk flenë, nuk janë në gjumë. Punojnë dhe sakrifikojnë dhe vinë atë pikën e duhur ku duhet të jenë. Kështu që filmi për mua është pika e dobtë, se edhe unë e du filmin, e dua dhe jam pjesëtar i filmit. Por kështu që unë të uroj suksese të mëdhaja ty dhe mos u ndal, lëviz, hulumto, edhe në fond ja del dhe ja realizon. Faleminderit. Gjithmonë do vazhdojmë, do tentojmë për të arritur atë që duam, por është më e rëndësishme për të parë shqiptarët bashkë, se sa të ndjekësh rrugën i vetëm për dëshirat e mia. Faleminderit. Pra të nderuar dëgjues, se ja pra mas i kem me këta dje, me këta vëllezër që janë grumbullu dhe janë bo një grosht, është një kënaqësi e madhe që të ndëgjohet kjo story edhe të jetë. Shoj falënderimi, më fal se ndërpreva, ne duam t'ju japim një dhuratë simbolike. Oh, nga çunat e Bosorit. Faleminderit shumë. A pse gjërat e mira këtu? Ai ke pasi jetë ajo shërbeti baklavës? Gjithmonë një jetë në fond. Kjo është uniforma jonë. Një bluzë. Wow, kjo. Me të cilin e identifikoj në fund. Ato a keni gjithë numrin tem? Ashtu jemi të gjithë. Ashtu jemi të gjithë. Oh, wow, edhe një kapel. Po, falim dhejre të shumë. Kështë personalizuar. Kam një kapel e vla shqiptar, shka. A ka sa në më mjëse me kanë shqiptar. Falim dhejre dhe ju që me shqiptar. E, gjema falim dhejre të shumë, ishte kënaqësi e madhe, me të qenë sa onë me këtë kanalin televiziv kam ardhen, për të zbarë dhe të shfaqë dhe gjëtë të bukur në Shqiptari, që bëhet në trojët Amerikane këto, edhe të dim se çka po bëjmë edhe çka po punojmë. Humanizmi jonë gjithmonë është në nivelin shumë të lartë. Kur jemi për disa gjëra, jemi të grumbulluar, jemi grusht një. Po i kemi edhe do gjëra të prapambetën a pak, po vinë duke bedisu edhe tu përmirësu. Duke indegjisuar. E kështo që ju falënderit shumë, është e kënaqësi të jem së bashku me juve. Kjo është një privilegj i madh jemi jetës time që rrugtoj dhe shikoj njerëz që duan punën e duan atë, që s'di se si të dalin nga. E pra jemi edhe në klasë, një gjë shumë e bukur, një gjë shumë e mrekullueshme që më la përshtypje të mëdha. Kanë formuar edhe klasën për t'i mësuar fëmijët tanë shqiptarë që jetojnë këtu në Boston, po një gjë bukur, një mrekulli e pashë edhe alfabetin e kanë shkruar, alfabetin e tonë gjuhë shqipe që t'ju thuhet fëmijëve dhe ta mësojnë. Këtu e kanë edhe, si thuhet, drasa zezë, në drasën e zezë shkruajnë dhe i mësojnë shkruajnët e tonë gjuhës shqipe gjuhën antare. A ka sen më mrekulli në jetë, kur krijon këta njerëz dhe bëjnë të mrekullin e për shqiptarë, një tonë shqiptarën tonë. Sa bukur më kanë vjedhë zanadin tim, më kanë vjedhë, unë e prej flok me vite, por këta jaqë masë e qenë kanë njerës të organizuar që pas kanë bo edhe të e kanë formu edhe të kenë edhe berberin këtu që t'ju qedhë flok shqiptarve tonë, si të të një fjallë për vëllë, kush ka, kush t'u ka, këtu e ka derën hapër këtu edhe flokët. A tu amë me me mund punën, në do t'bi do t'arep një donacion, për gjitha javë një dit do të vi pa problem se është një si e madhe për me bo. Unë e kam ba edhe prapë e baj. Pra, ja shikoni që shumë mrekulli e madhe është kur shfaqen njerës dhe artistat dojnë t'japin nga shpijet të tyne dhe të njën se bashkë me shqiptarët. Me vlezër a kasën, më bukur se me qenë me vlezër se bashkë. Ja përshirë u preqindje, u gatua për 2 orë edhe u sjellë të pjekën të në tavolinë. E kështu të që ti bërë, kështë është tja? Po kështë ato pjesë të tjera të njerëve të qenë të tjera, a ty kemi në shumë, a ty kemi ato kurecin që i kemi ne, dhe këtu është poka e qenë gjithë, i
jodhëm krip, tu kemi pak pjesë të tjera të që anjitë të bërë. Apo më qatë pak të kërkoj? Po, edhe tu kemi... Saqi, një nga labria, okay. Përdorim dhe këto api që anjitë në gjojnë matët. O, më sve që të përdojnë. Matët i të e minimë. Po, a dhe një pjesë, ja se do kalojnë në nga matë në do. Këto janë radina dhe gati. Me të vërtet është një nësi e madhe të jenë këtu së bashkë me këta në këtë gatimin e bukur, lapët janë, e një pritur. E që kanë bukur pjekin e mishit dhe predjen e qingjit me thëmë se... Të qastit, që të qastit. Po, qast, ju më thirët mua dhe duke forë me mua ju e thërë qingjit. E thërë qingjit. Që që, ja, tash qingjin e prest, po e ha. Pra me mu e kemi edhe ndojen, një gjë që më la shumë për shtypje, gjatë promovimit të librit Ilir Konomit, i bëri do pyetje jashtë mase thuje se ky ka qenë i lindur para 100 viteve. Nga të erdhen ato fjalë që të pëq? Faktikisht duke qenë njohës i letërsisë, duke qenë edhe një dashamirës i madh i historisë dhe dashamirës i kombit shqiptar në përgjithësi, dhe mbi gjithan këtë rast edhe njohës i letërsisë dhe i Nolit, një nga figurat më të rëndësishme të kombit shqiptar, së bashku me Konicën, Fishten, Don Nikol Kaqorin, Gurakuqin, Isa Boletinin, Hasan Prishtinin, sigurisht Noli përbën një element veçanë sa i përket letrave të në fushën e letërsisë shqipes bashku me Fishten edhe Konicën. Këto që të tre si autor gëzojnë një vend veçanë sepse ato kanë artikulu të vërteta të cilat kanë pas një peshë shumë të male për të thënë dhe për të shprehë shoqërisë shqiptare. Në kuptimin që nga ato të vërteta që ato kanë thënë do kishin marrë shumë sulme. Përveç integritetit tyre kanë rrezikuar edhe jetën e tyre shpeshherë. Për shembull ato fjalë që thotë Noli për anarkinë shqiptare, anarkia fetare, anarkia kulturore dhe rëndit një serë elementesh, sigurisht nuk ka qenë lehtë të thuhen as për atë kohë, as për këtë kohë. Mirë po, problemi është se ato janë të vërteta që shqiptarët do duhet t'i dinë dhe merita jashtëzakonshme, mallështia intelektuale e tyre ka qenë që ato e kanë marrë guximin për me jo thonë shqiptarëve të vërtetën. Unë besoj dhe jam i bindur se e vërteta, pavarësisht se mund të jetë e keqe ose e dhimbshme, është ajo që na pështon. Dhe këto intelektual të mëdhej si Noli, Fishta, Konica janë ndër figurat më të rëndësishme të kombit shqiptar që kanë thonë disa të vërteta të mëdha, që askush tjetër nuk ka guxuar me i thonë nëpërmjet veprës tyre letrare, nëpërmjet poezive, nëpërmjet figurave letrare, edhe nëpërmjet leximit tyre filozofiko-politik. Dhe ishte më të pyetë, sa kohë je në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Shtetet e Bashkuara ka 2 muaj që jam. Shumë shpejt. Çka keni punuar në Shqipëri? Në Shqipëri faktikisht unë kam punuar në administratë, kam hyrë si student i ekselencës, kam hyrë nëpërmjet portalit studentave të ekselencës. Dhe kjo ka qenë aktiviteti i parë, pavarësisht se kisha dashur të isha në struktura universitare, duke qenë se edhe doktoraturën e kam marrë me 95 pikë, edhe e kam marrë më përpara medalje si student i shkëlqyer. Mirë po, nuk u krijuan mundësitë për shkak të rrethanave shqiptare.
Ja, pra Shtetet e Bashkuarat e Amerikës kanë nevojë për njerëz së kundoi që janë ka me vërtet një person shumë i suksesshëm dhe shumë i zgjuar. Unë të uroj gjitha të mirat e botës dhe suksese këtu në Shtetet e Bashkuarat e Amerikës. Besoj që do të jesh. Falenderoj shumë, besoj se po. Nëse vullneti ekziston, sigurisht ne do ja dalim. Jezusi thot një gjë shumë bukur. Mundën i botën. Kështu që edhe në këtë rast do ja dalim. Do ta mundim botën. Faleminderit shumë. Ja pra ishim edhe me Noli TV ku prezentohet kanalin 39 në TV Alp. Pra ju thëjmë dëgjuesve tanë dhe shikuesve tanë të na ndjekin kudo që janë, janë sa intervista të bukura, sa të ëmbla me njerëz të suksesit, njerëz që kanë ardhur para 2-3 muajve, njerëz që kanë qëndruar këtu me vite, mund të them edhe një shekull e gjys, që janë edhe fëmijët e tyre, por gjuhën shqipe nuk e harrojnë këto, por edhe është një kënaqësi e madhe që këto komunitete po zhërohen, po rriten, po ofrojnë gjërat më të bukura që kanë. Unë të falënderoj shumë. Faleminderit juve, ishte e kënaqësi edhe respekti. Faleminderit. Faleminderit shumë për intervistën edhe për bisedën kaqtonshme. Faleminderit. Një gjë të bukur e parë sot nga kryetari Joni Vatrës, presidenti Joni Vatrës, ka kënduar i ka shkuar zëri bukur, aqë bukur që me të vërtet u impresionova. Kam nderin dhe një kënaqësi që të kam pranë meje këto, edhe të na thuash pak diçka për sonte. Po është një notë simpozion të beautiful, kem kalu shumë bukur, është një promovimin i libri shumë të rëndësishëm për Vatrën, për shqiptarë të Amerikës, libri i lirë ekonomit, Fanoli, prandaj edhe ne jemi pjesë e kësaj ceremonie, promovimi dhe jemi të lumtur pasi që ka të bëj me historinë e Vatrës dhe ka të bëj me kolosin e madh kombëtar Fanoli. Zotë president, deshta me të pyetën se komuniteti këto shqiptar edhe Vatra këtu shumë ishin të organizuar. Ishin shumë të organizuar. Si e mjetë pritje ti? Është një degë e re, po sa formuar që premton shumë. Jam shumë i lumtur që këtu kemi të bëjmë me një organizim enorm, shumë suksesshëm dhe e personazhe individ të kualifikuar, të motivuar, me vullnet dhe dëshirë kombëtare, por edhe profesional dhe të edukuar shumë mirë. Prandaj, Vatra e Bostonit është një vatër e tallë më se vatrës në krejtë Amerikë. Si po shkon Vatra sot? Vatra, besoj që në 40 vitet e fundit nuk ka qenë asnjëherë më organizuar dhe më e gatshme që të përdor dhe të veproj me sfidat e kohës. Prandaj gjatë rrugëtimit sigurisht që ne kemi edhe hatërmbetje dhe kemi gjona të cilat duhet mirëkuptohemi me njëri tjetrin, por sido që të jetë Vatra është në nivelin e duhur. Të foli me ty, më duhet nështë edhe një muj, dy muj, tre muj, pes muj, shumë kohë. Por unë nuk do të majë shumë, unë duhet të falimderoj shumë, mas pare që jam pjestari jyti, them pjestari jyti, mediatik. Knatsia ime. Edhe është knatsia madhe ku shifët emrët, ku shifët trupi ytë, ku shkon poshtë e lartë, po më duket ajo sikur ajo bleta që shkon me gjëra më të bukra dhe qanë dhe prezentanë. Unë të falimderoj shumë. Falimderoj juve, falimderoj për punën që po e ven në komunitet, falenderoj për televizionin tuaj të bërë respektuar, por në veçantë falenderoj për punën tuaj në Vatër, këshillat tuaj si këshilltari imi dhe një njeri shumë i devotshëm, vatrani i devotshëm, kombëtari i devotshëm. Ky televizion është i joni, nuk është as i imi, as i kërkuina, po është i joni. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe të përgëzoj për çdo hap të punës tonë të përgëzoj. Faleminderit juve. Faleminderit. Gjithmonë artistat e lanë një gjithë më të bukur për në fond. Për në fond, e la edhe e kam aktorin pranë me e këto, i cili do të përmbyllëm këtë emisionin bas, këse shenjë të bukur flamurit tonë komtar shqiptar. Pra, që do të në thush për fond dhe si do të përmbyllëm këtë emision sëtë? Faleminderit që bëtë pjesë e jonë, e para. E dyta, faleminderit që për shpëndani zërin tonë, edhe po të shkon në dimensionet të ndryshme. Faleminderit për mbështetjen që po na jepni. Faleminderit i themi gjithë shqiptarëve kudo që janë, kushdo që na ka ndihmuar, kushdo doj që na ndihmoj,
se dëshirën tonë dhe rrugtimin tonë ne do ta çojmë atje ku ka destinacionin e vet. Atëherë këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës mos të thuhet se këtu nuk ka aktor. Aktor kemi edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës ku që të den një regjisor i mirë dhe të bën një film këto, të vjen aktor kemi sa të dush. Ja, pra kemi edhe aktorin tonë. Këtu kemi aktor mbar Amerikën, pra unë të falemnderoj shumë edhe të uroj sukses në pjesën tënde të artit të aktrimit. Kështu që ne vijem besoj që do të shihemi nështë edhe me një projekt më të mirë dhe më të bukur. Pa tjetër, janë dy projekte të reja që neve së bashku me Zotin Sojlin, ne kemi hedhur disi hapat e para për gjirimet, por rrugtimin nuk do të ndërpresim. Shumë shpet mund të shihemi dhe New York. Shumë shpet mund të jemi pjesë edhe Noli TV. Që sërish të falenderoj. Noli TV do të jeni gjithmonë, aty nuk ka problem dhe rashtë të hapën të kone këtu, pra për fund falenderit që. Atë gjithë mirat, knajsi është gjitha jo. Risi, risi, risi. Provo platformën TV Alp Falas me mbi 200 kanale shqip nga të gjitha trojet shqiptare, plus 2000 kanale nga e gjithë bota, gjithashtu TV Alp ju ofron pakon e digital dhe Tring TV. TV Alp është vetëm platformë shqiptare që mund ta shkarkoni aplikacionin në Smart TV. Gjithashtu me një abonim shikon në tre pajisje në të njëjtën kohë Falas. TV Alp është vetëm platformë legale në Amerikë dhe Kanada. Vizito webfaqen tval.com apo kontaktoni në numrin 877 448 8252.